Pikën e partë të ndalesës pasi hynë në Kosovë, mërgjimtarët e kanë këtë sportel të Byrosë Kosovare të Sigurimeve për të bërë pagesën për sigurimin e veturave. Por që të arrinë deri te ai, bashkëdhëtarët po presin gjatë. Deri në 4 orë po presin qytetarët për të hyrë në Kosovë përmes pikës kufitare tek dheu i bardhë. Donë se një gjendje pak më e lehtë është për të dalë nga Kosova, qytetarët thonë se po presin deri në 40 minuta për të kaluar në shtetin e Serbisë. Andaj krejt këto pritje në këtë pikalim nuk ishin as pak të lehta për qytetarët që për pushime erdhe në Kosovë. Rrugës dek, këtë moment dek, tu shumë mirë kemi kaluë, 2 minuta kratë si Serbi, 2-3 minuta iqë me të ifrës kom prejtë, këtu që 3 orë jam. Prej Gjermanie, den ku fitë Kosovë shumë mirë kena kalu, këtu ku i në ardhë, në ra gati 3 orë kena pritë. Minimumi 3 orë, ma shumë se 3 orë da qemi. Preq këtu kemi kas gjatë ma tepër, ndërso kufira tjerë mes të Serbisë dhe Hungarisë ka qenë... Por pritjet e gjata si pas qytetarve përshkaktohen nga policia kufitare serbe. Sot 4, se më ka prishkjerin dhe me thonë Serbi, sot 4 orë, atë shtunë kërko morën, a i Serbi ka nejtë në atin telefonë dhe tha, qështu tha përdojmë. Për dalim nga pika kufitare dhe jo i bardhë, situatë tjetër ishte në pikat kufitare Merdar, Muqibabe, Mutivod, ku pritjet për të hyrë në Kosovë zgjasnin deri në 30 minuta.